Pejgamberi alayhi salatu selam thot, me pas kadr, pesh, kjo dunja te Allahu, sa krahu i mushkonjës. Sot meri blezër, Allahu ja ka tregu robve ma shumë se sa ju ka kaldu sahabeve. Po sahabet ka mbos bindje ma shumë se sa, se sa neve. Sot me ingjizime ti mund është me e pa krahu në mushkonjës. Së ne ka blezër, du është me pincet me e ka. Ka thonë sallallahu alaihi wasallam, me pas dunjaja komplet. Dhe këtu vëzë dunjaja është termi i cili përfshin krejt. Krejt këto bukuri, të madhështi, çka njerëzit sot i duan ato dhe luftojnë për to dhe ngritin mbi to teoria, thot pejgamberi sa me pas katërt te Allahu, sa çikjo, sa ky krah, po sa miza kon dunjo. Sa mu shkonja kon dunjo. Po sa krahu i njanës mbi tyne. Vëzë, ka të ti pesh krahu i mushkonjës? Apo verës veç i mshon ato? Nuk kanë pesh ato të ti. Nuk i galim i mit krejt ato. Apo, thot për e më selam, me pas pesh, sa që kë? Qikur Allah, sa që kë të avlerësante? Kur kafiri ujësën për në këtë dhujë. E që i bije, se të Allah s'ka pesh i qëkullja. Andaj ju e për Allah me angër dhe me pi. Se? Sepse ka pos prov. Allahu Gjellë Gjellalu i ka mësu për nga mbarë që ta shkelin këtë dhujë. E cila vjen ndeshë për në palc, më bërtham me sirën e sot që shikon njerëzit. Këni pasat njerëzit për shemull, ti thu, së më duhet këtë dhujë. Nuk e duhet këtë dhujë. Po ti ju kanë shpërlarë. Kështu, drejt për drejt e thonë. Këto besimtarë nuk e dojnë këtë dhujë. Dhe pastaj, von klasifikojnë terme ndryshme për besimtarë. Mirë po vëzër, për nga mbarë, ka e kanë zvullu katë shumë dhujë. Sepse ata jetonin me El Ali El Adhim. Nëse lexon historinë e pejgamberëve. Cili ndush pejgamber? Pite Adem alayhis salam, i pari i njerëzimit, deri te Muhamedi sa, shatë to se bazo ahireti. E deg shumë largët është kjo dunjë. Ata pejgamber sa hadith ai muslim ka thënë, çka kam unë me këtë dunjë? Shikoj çfarë shprehje. Çka kam unë me këtë dunjë? Mali, çka kam unë me këtë dunjë? Tha shembulli jam me shembulli i dunjas është si një uthtar. Uthtar nalët të një pen me pushupa. Vak ti shkarin në këtë pen është dunjaja. E me njonin një uth transit. Qatë venin ku anë transit. E non qatë i shpijen me jetu. Kini e shku këtë në aeroport. Apo kime shku dhe të një vend tjetër. Edhe dush më zbrit dikon transit. E i dhënë on vetë pushus. Edhe kalon që tërkon. A e ndrejsh atë i shpijen? Edhe me dash me ndrejsh slan me ndrejsh. Shpijen, hajde, hajtë, ku kime shkuar. E për e mësë më thotë, që, dunjaja me muet shon. Si kur që njani është unë këtë fejnë. Pak pushon edhe hec. Ku e zëzë, të zotë? E njerëzit ashtë që këtë pushimin këtu, ha? Andaj ju dalin, andaj që kanë thonë, plët për filozofave, edhe për shkencëtarë, bashkohor. Se problemi njerëzve është sot, se nuk jetojnë me pyetjet pse, po jetojnë me pyetjet si. Nuk thojnë pse me jetu, po thojnë si me jetu. Ha? Andaj plot për shkencëtarëve që e kanë kundërshtuar darvinizmin dhe shkencën materiale, kanë thonë këtë problemi këtyre se s'dojnë me bë pyetjen pse. Andaj kanë thonë pseja nuk na ndihmon, po vetëm si. Shemo, nëse i thuti dikujna prej materialistave dhe sot prej njerëzve që jetojnë për këtë dunjë, e pse me jetu, thot leje këtë pyetje, ta kshit me çysh me jetu. Nëse i thu për shembull, më shkurt, pse me bë parë vëlla? Fat ma von t'jap gjevap, një herë t'baj pare, ka dhëm qysh t'baj pare. E kjo dalimin mes besimtarë dhe pa besimtarë. Muslimani thot, pse ta kem këtë dunjo? E pa besimtarë thot, du ta kem, si ta kem? E për nga marë vinë thot, e pse me pas? Po shka t'duhet? Po që e pate? Ku ki me shku me ta? Sa njeri ka pas këtë dunjo? Dhe në fund? Adhe emri Allahut El Adhim në gjurë që e kalam për nga marë është se u zvuglu atërë shumë dunjoja. Shiko për nga mberin ton, sallallahu alaihi sallam, kër i tha Gjibraili, apo meleku i vdekjes, po të banë selam Allahu, Gjelle Gjelaluhu, a donë me vazhdu ala në dunja, a donë me ardhë, zhratën e vdekjes. Vezër, të njëherë për t'i kuptu adithet, nuk mja thonë vetë me lexuni adith, që më na e dina se, që më për t'a kuptu, qëfar fjallet ma dhe ka thonë për jamësam këtë qastë. Gjibrili ka thonë, a donë me nejtë ala, pash Allah, me pash njani për neve një smuje. Allah në arruj për smuje dhe i sharof të sëmurë të muslimanëve. Me pas kancer. Edhe të thonjë, ka që ka që kije. Me tarë me leku i vdekis, apo do me vazhduhe. A ishmi lekund, mi thonë, leve dhe pak. Shë lekund është Allah. Me thonë, edhe 500, ti shoha ato mas 500 njëre që shkanë mukon. Shikove zë, këtë që to i ka ditë për nga mësa. Para me no, me pas thonë kështu. Lem të ri me këtë umejti. Ka mujtë të kështu. Lem të ri, që baj kajrë,
këtë umetë, që shtojnë do, apo, mësë më ka, në në ju shkoni këtë. Jo, vlo, ka dekë Muhammed e samë që ti Allah po je musliman. A dhe mëse banë vetën shartë të vëgjudit. Nuk jeti shartë i kërkujnë, o dhe zër. Dili linë dhe del prapë dhe ti me dekë. Kanë dekë për nga mërë të Allah. Kër i tha kështu Gjibraili, që ka tha? La, jo, Belir Rafiq ul A'la. Jo, tha du me shkujtë Allah i maj madhi. Belir Rafiq el A'la. Qiko? El A'la, el Ali. Tha du me shku të ajë cili shoqëria e ti o më e nalta. Ska më nalë që ajë. Këta dhe zë smudhët me bo posë janë i cili ka bindin Allah. Se neve me na e dhonë që këta shkruje edhe 500 vjetë. Ne e shkrujna. Edhe mësë më kada ty e thirë më telefon. Shkruje në vendem. Sepse e dojna këtë dunjo. E na të lidhë për këtë dunjo. Dërsa pengambert ishin të lidhë për Allahum subhanahu vëtjarë.